Sëndet bësh në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe blokimi reformës elektorale kanë detyruar kryetarin e përkohshëm të Komisionit Qendror Klement Zguri të kërkojë ndërhyrjen e presidentit të Republikës. Kryetari i shtetit prej 2 muaj shpritet të zgjedhë një antar në Komisionin Qendror, megjithse në shkelje të afateve kohore presidenti mësohet i ketë dhënë garanci Klement Zgurit se emri që do të dalë prej tij është çështë ditësh. Presidenti i Republikës u angazhua që do të bëjë përpjekjet e duhura në mënyrë që një kohë të shpejtë KQZ-ja të formatohet me numërin e duhur të antarëve sipas kushtetutës, por dhe në rastin e bllokimit të reformës zgjedhore, premtoi që do të takohet dhe do të kontribuojë nëpërmjet faktorëve politik për ta zhbllokuar reformën dhe për ta vënë këtë në një rrugë ligjore. Konfliktualiteti politik do të thosha në vend ka ndikuar në një farë mënyrë apo kalkulimi i interesave politiko-elektorale ka bërë një zgjatje do të thosha ndoshta të panevojshme të si të vakancës ashtu edhe të bllokimit të reformës zgjedhore. Situata ka nisur të zgjidhet edhe për Këshillin e Lartë të Drejtësisë, i cili do të zgjedhë një jurist nga 4 kandidaturat paraqitura prej demokratëve socialistëve. Vetëm para 2 ditësh, grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka sjell propozimin e tij. Ne e mirëpresim këtë zhbllokim të situatës dhe natyrisht kemi të drejtën tonë tani që të vlerësojmë të gjitha kandidaturat me seriozitet. Pra ne kemi dërguar këta emra. I kemi dërguar edhe grup parlamentar të Partisë Socialiste, procedurë të cilën ky grup e realizoi vetëm para 2 ditësh. Brenda një kohë të shkurtër ne do të seleksionojmë dhe gjithçka do jetë në dispozicion të Këshillit të Drejtësisë. Dhe është ky këshill i cili mbi bazën e 4 kandidaturave, 2 nga ne, 2 nga Partia Socialiste do të bëjë përzgjedhjen nëpërmjet votimit të fshehtë. Mësohet se grupi parlamentar i Partisë Socialiste i ka drejtuar sot Këshillit të Lartë të Drejtësisë 2 kandidatura të përzgjedhura nga 4 juristët e paraqitur nga demokratët.